Me zhvillimet e orëve të fundit nga aktualiteti do ta nisim edhe ditarin e këtij mëngjesi. Sekuestro preventive në vlerën e 5,2 milion eurove. Dyshohet për pastrim të parave dhe veprimtari kriminale. Parat janë depozituar në një kohë të shkurtër nga familjarë të cilët jetojnë në Zvicër. Prokuroria po ndjek në gjendje të lirë një 50 vjeçare dhe babajnë e saj 80 vjeçar, ndërsa hipoteka po verifikon pasuritë e paluajtshme. 5,2 milion euro dhe të paktën 7 apartamente në Lezhë dhe në Tiranë ju vendos sekuestro preventive nga Prokuroria e Lezhës. Të gjitha pronat dhe llogaritë bankare janë në emër të një të moshuari nga gjadri i Lezhës Petrit Voci dhe Shipe Palajt, ndërkohë që Prokuroria dyshon se një i afërm i tyre i sillte parat, por që dyshohet se ka mburim aktivitetin kriminal. Prokuroria sekuestroi të gjitha llogaritë bankare të Vocit dhe Palajt në disa prej bankave të nivelit të dytë, ndërsa akuza që rëndon mbi ta është ajo e pastrimit të parave dhe veprimtarisë kriminale. Hetimet e policisë nisën menjëherë pasi në llogaritë bankare në emër të 50 vjeçares dhe 83 vjeçarit mbërritën shuma të mëdha parash në një kohë shumë të shkurtër. Transaksioni sipas prokurorisë ishte bërë në harkun kohor të 2 javëve nga familjarë të cilët jetojnë në Zvicër. Nga informacionet e prokurorisë, 50 vjeçaria dhe babai i saj dyshohet se mund t'i kenë marrë këto para të dërguara nga kunati dhe vëllai i saj. Prokuroria ka vendosur t'i ndjek në gjendje të lirë, ndërsa hipoteka e Lezhës ka nisur verifikimin e pasurive të paluajtshme. Prokuroria e Lezhës ka referuar materialin hetimor në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme këtu në Lezhë, i cili është dhe organi që do të bëjë dhe sekuestron preventive të gjitha pronave të dyshuara. Nga ana tjetër është kërkuar ndihmë dhe në hipotekën e Durrësit, pas dyshimeve se edhe atje ka prona të cilat mund të vinë nga aktiviteti kriminal. Për aty CNN nga Lezhë, Jul Kasapi. Është gjetur i pajet në një banesë në Prishtinë, shtetasi turk Nejdet Qesurollu. Ai figuron personi i shpallur në kërkim si pjesë e grupit të laboratorit të drogës të sekuestruar në Haz. Prokuroria tha se policia njoftoi në datë 2 dhjetor që e ka gjetur të vdekur shtetasin turk. Gjatë kontrollit të banesës tek një dhomë e mbyllur, janë gjetur 3 valixhe të mbushura me rreth 113 kg heroin. Për këtë fakt janë arrestuar nga autoritetet kosovare 4 shtetas. Pas zbulimit të laboratorit të Hasit, ku edhe u gjetën 200 kg heroin, policia arrestoi 5 persona, 2 prej të cilëve u liruan nga gjykata. Në kërkim u shpallën 3 të tjerë, 2 shtetas turq dhe 1 shqiptar. Turqit mendohet se kishin rol kryesor në nxjerrjen e heroinës, pasi njëri prej tyre dyshohet se ishte kimist, ndërkohë që të tjerët siguronin bimën e opiumit nga Afganistani. Sipas dosjes së prokurorisë, këta persona janë mbajtur në vëzhgim nga oficerët e policisë gjyqësore, të cilët po merreshin me hetimin e çështjes. Në laboratorin e Hasit u sekuestrua një sasi prej 150 kg opiumi. Nise merr jetë investimi prej 51 milion eurosh që Alianca Politiko-Ushtarake më e madhe në botë po realizon në bazën e Kuçovës, bazë e cila do të mundsojë ngritjen e avionëve luftarak. Në këtë kuadër ishte edhe vizita e generalit të NATO-s Todd Walters, i cili fillimisht u takua me ministren e mbrojtjes Olta Xhaçka. NATO e ka përzgjedhur bazën ajrore të Kuçovës si pikë të përshtatshme për të realizuar misionet ushtarake. Këtë theksoi në Tiranë generali i Aleancës Ushtarake më të madhe në botë, Todd Walters. Është gjithashtu një vend me kushte atmosferike tmerrsisht të mira, pra mundësia e ngritjes së avionëve luftarak nëpërmjet Kuçovës është mjaft e mirë. Në takimin që generali pati me ministren e mbrojtjes, u diskutua dhe plani 5 vjeçar i NATO-s për të investuar 51 milion euro në Kuçovë. Kur po mbushen 10 vjet nga antarësimi i Shqipërisë në Aleancën Veri Atlantike, numërohen 5.000 efektiv shqiptar që kanë marrë pjesë në misione të ndryshme. Generali Walters theksoi rolin e Shqipërisë. To the southwest and southeast towards Afghanistan and Mali. Forcat e armatosura të Shqipërisë mbulojnë një sipërfaqe që shtrihet nga Tirana në juglindje në Afganistan dhe Mali. Nga ana e saj, ministrja Xhaçka përmendi mbështetjen nga aleatët. Vizita e komandantit të komandës ajrore të NATO-s është po ashtu një dëshmi e qartë e vëmendjes dhe angazhimit të vazhdueshëm të Aleancës dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë, por edhe për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Para takimit u kryen edhe demonstrimet të avionëve luftarak italian dhe grek.
Ndërkohë në rajon mbetet e vështirë situata mes Prishtinës dhe Beogradit. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, i ftuar i Endri Gjafos në A2 CNN, deklaroi se vendimi për tatimin doganor 100% të mallrave serbe është një rezultat i logjikshëm dhe e presionit të vazhdueshëm të Serbisë. Madje Kadri Veseli u shpreh në të njëjtën linjë me kryeministrin Haradinaj se nëse Serbia nuk reflekton, tarifa nuk do të jetë vetmja masë ndaj saj. Por më shumë do të ndjekim një pjesë të deklaratave të tij. Ne kemi vendosur takse 100% për faktin e agresivitetit që Serbia është duke ushtruar mënyrë permanente ndaj Republikës Kosovës. Po flas në aspektin e njohjes ndërkombëtare, po flas në aspektin e antarësimeve të Kosovës në organizatat ndërkombëtare, edhe në ato sportive. Po flas në mallrat e kosovare të cilat janë duke i bllokuar aktualisht Republika e Serbisë, bizneset e qytetarëve tanë të Republikës Kosovës. Po flas për qarkullimin e lirë vetë qytetarëve tanë brenda Serbisë. Ne e kemi vendosur atë tarif, por kjo varet vetëm nga sjellja e Serbisë. Për faktin, momentin kur Serbia reflekton dhe ndryshon qëndrimin e vet, ne do të reflektojmë dhe ndryshojmë. Në qoftë se Serbia vazhdon me agresivitet, ne do të tregojmë Serbisë se jemi shtet i pavarur dhe sovran. Për këtë fakt, ne besojmë se Serbia do të reflekton, për arsye se është mirën e paqes, stabilitetit dhe regionit, dhe një të kohë edhe Kosova do të reflekton. Por, kene parasysh, në qoftë se Serbia nuk reflekton, masa e tarifës 100%, do të kalon në një reciprocitet të plotë. Nga ana tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić i ka premtuar kancelares gjermane Angela Merkel se do të bëj çdo përpjekje të mundshme për të gjetur një zgjidhje me Kosovën. Pavarësisht kësaj, Vučić pranon se situata mes Prishtinës dhe Beogradit mbetet e vështirë. Serbia do të bëjë çdo përpjekje për të zgjidhur diferencat me Kosovën. Premtimi është bërë nga presidenti Aleksandar Vučić gjatë takimit në Davos me kancelaren gjermane Angela Merkel. Pas bisedës, kreu i shtetit serb tha se do të angazhohet seriozisht për të mbajtur premtimin edhe ndaj Merkelit. Çështja më e rëndësishme që diskutuam ishte sigurisht Kosova, marrëdhëniet mes Beogradit dhe Prishtinës, si edhe dialogu. Ne folëm për një zgjidhje gjithëpërfshirëse mes Beogradit dhe Prishtinës dhe unë i premtova kancelares Merkel se do të bëjmë më të mirën për të arritur një zgjidhje të mundshme kompromisi. Pavarësisht fjalës së dhënë, Vučić pranoi se nuk është shumë optimist se një zgjidhje e mundshme mund të vijë së shpejti. Presidenti i serb është takuar në Davos edhe me komisionerin evropian për zgjerim dhe fqinjësi të mirë Johannes Hahn, me të cilin diskutoi përsëri për Kosovën. Zyrtari i Brukselit thotë se 2019 mund të jetë një vit vendimtar për gjetjen e një zgjidhjeje. Ne do të qëndrojmë tek relata mes Prishtinës dhe Beogradit, por edhe gjithë situata në rajon me të ftuar në këtij mëngjesi. Zoti Enver Bytyçi, analist, është tashmë me ne. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta, faleminderit. Zoti Bytyçi, pa diskutimi keni përcjellë me interes të gjitha zhvillimet e fundit në Kosovë. Si janë dukur vendimet e fundit të lidershipit Kosovës enkas në marrëdhënien me Serbinë? Vendimet e fundit të Kosovës lidhur me Serbinë janë vendime të cilat pasqyrojnë një realitet zhvillimesh shumë të gjëra se sa përmbajnë vendimet për shembull për vendosjen e taksës ose vendimi për krijimin e ushtrisë Kosovës apo vendimet të tjera të cilat kanë të bëjnë me dialogun dhe me lidhjet që ka dhe duhet të ketë Prishtina me Beogradin. Kanë të bëjnë me zhvillime të përgjithshme sepse Serbia prej kohësh në kundërshtim me marrëveshjet që vetë ajo ka nënshkruar me palën kosovare, po përpiqet që të pengoj njohjen e shtetit Kosovës në arenën ndërkombëtare, të pengoj integrimin dhe pranimin e saj në organizatat e shumta ndërkombëtare, të pengoj institucionalizimin e jetës shtetërore në Kosovë, të pengoj integrimin e serbëve të veriut të Kosovës në institucionet e Kosovës, të manipuloj me deputetët sërbë në parlamentin e Kosovës që përfaqësojnë listën sërbska dhe përpasoj Prishtina e gjendur përballë një agresiviteti të tillë, diversionit të tillë, ishte e detyruar të ndërmerrte disa hapa që duhet dëshmonin së pari se Kosova duhet të veprojë si shtet
me vullnet pavarur, dhe së dyti duhet të vinte një reciprocitet midis saj dhe Serbisë. Disa prej objektivave që ju i përmendët Serbia edhe i ka realizuar, po a besoni se do të arrijë të krijojë një ngërç të atyre për masave për Kosovën? Unë besoj që Serbia po punon shumë për çnjohjet e Kosovës. Janë 13 vendet të cilat kanë tërhequr njohjet e Kosovës. Është një numër jo i vogël. Ndërkohë që 1 ose 2 vende gjatë gjithë vitit kaluar kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Kemi disproporcion të dukshëm lidhur me njohjet dhe çnjohjet. Ky agresivitet i Beogradit për çnjohjet është një agresivitet që bie ndesh në fakt jo vetëm me interesat e Kosovës, por edhe me interesat e sponsorëve të pavarësisë Kosovës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vendeve kryesore të Bashkimit Evropian ose shumicës dërmuese të tyre vendeve, përveç 5 vendeve që nuk e kanë njohur akoma Kosovën, dhe bie ndesh me politikat dhe linjat europiane dhe euroatlantike të stabilitetit, të sigurisë dhe të paqes në rajon. Si mund të lexohet kjo kosto në gjuhën diplomatike, se është një kosto për Kosovën aktualisht? Pavarësisht se janë disa hapa para këto taksat e vogla edhe paralemrimet. Reciprocitet të plot tha mbrëmë i ftuar në studiot tona Kadri Veseli. Unë jam i entuziazmuar sepse në përgjithësi politika në Kosovë, përveç se presidentit Kosovës, është e unifikuar në qëndrimet e veta. Kam dyshimet e mia për ministrin e jashtëm, edhe ai nuk më rezulton të jetë i unifikuar me qëndrimet e qeverisë, pavarësisht se është shefi i diplomacisë së Kosovës. Por gjithsesi shumica dërmuese e politikanëve dhe e krerëve të institucioneve në Kosovë janë të unifikuar në qëndrimet e tyre që mbajnë, qoftë ndaj taksës, qoftë ndaj ushtrisë, qoftë ndaj mos korrigjimit të kufive ose mos ndarjes territorit të Republikës Kosovës në favor të Serbisë. Po çfarë ndodh në këto rrethana me pozicionimin e presidentit, i cili nuk qëndron në unison? Ka një ngërç në marrëdhëniet midis presidentit dhe mbështetësve të tij, përfshin dhe ministrin e jashtëm zotin Pacolli, dhe pjesës tjetër të politikës, kryeministri, kryetari i kuvendit, nënkryetari i Partisë Demokratike, zoti Haredin Kuçi, dje u shpreh hapur kundër ndryshimit të kufive, çka është bashkëpunëtori më i afërt i zotit Thaçi në 20 vitet e fundit, dhe e gjithë kjo më bën entuziast të mendoj se nuk mundet pa unifikimin e faktorit kosovar të merren vendime kaq të rëndësishme, madje antikushtetuese, për ndarjen e Kosovës ose korrigjimin e kufive, siç thuhet në zhargonin e përditshëm. Unë besoj që Kosova do të unifikohet në favor të integritetit të saj, të sovranitetit të saj, dhe besoj dhe mendoj se Kosova ka bërë maksimumin për të arrit kompromisin me Serbinë. Maksimumi i saj është njohja e të drejta dhe lirive themelore të serbëve, madje në atë masë sa asnjë vend tjetër evropian nuk i njeh në këtë shkallë të respektimit të tyre, dhe njëkohësisht përfaqësimi i tyre në institucionet e Kosovës, ndonse janë 5-6% të popullsisë së Kosovës, ata kanë të drejtën e përdorimit zyrtar të gjuhës, kanë të drejtën e vetë administrimit të plot, si thuash, kanë të drejta të pa kufizuar në shumë fusha, përveç se në fushën e sigurisë dhe të politikave të jashtme. Kosova mund të ketë bërë maksimumin në të gjitha këto drejtime që u i përmendët, megjithatë Serbia vazhdon të shprehë pakënaqësi të vazhdueshme në raport me Kosovën, edhe për mbushjen e kritereve që ata dhe faktorit ndërkombëtar i kanë paracaktuar. Madje shkojnë deri tek projekti i Zajednicës, i cili pavarësisht se është pezull, mbetet një kërkesë. Nuk është gjë e re që Serbia intervenon vazhdimisht me ankesa dhe kërkesa të shumta ndaj Kosovës. Kemi parasysh që në vitin 1986, kur ushtria dhe policia serbe dhunonte shqiptarët e Kosovës, e madje në 81 pati si rezultat i gjendjes jashtëzakonshme 1000 shqiptarë, sipas Jens Reuter, 1000 shqiptarë të vrarë nga ushtria dhe policia serbe, edhe atëherë Akademia e Shkencave të Beogradit bëri një memorandum dhe bën të thirrje të ndalojnë genocidin e shqiptarëve kundër serbëve. Ndërkohë që genocidi i serb vazhdonte, genocidi i serbëve kundër shqiptarëve. Pra, një situatë anasjelltas. E njëjta gjë është edhe sot, por në Serbi natyrisht që është vështirë të hiqet dorë nga mënyrat e përhershme të reagimit dhe të manipulimit të situatave, të ngjarjeve dhe përmbysjes së tyre në favor të një politike agresive në Kosovë. Unë besoj që sot në kushtet e
digitalizimit, në kushtet e një informacioni të shpejtë të plotë, është e pamundur që një propagandë e tillë e Serbisë të ketë një sukses siç ka patur në kohët e errta ose të kohët kur informacioni ishte i kufizuar e më i pakët. Prandaj them që ka mundësi që Kosova, institucionet e saj, ekspertët, institutet, organizatat jo qeveritare, akademikët, të gjithë kanë mundësi që të mobilizohen dhe të realizojnë të drejtat e tyre ashtu siç u takojnë atyre. Propaganda dhe qëndrimet radikale të serbëve, por edhe klasës politike atje do të vazhdojnë me shumë gjas. Megjithatë, besoni se do të ketë pak hapësirë për tolerancë në vendime dhe qëndrime finale, qoftë edhe për ndërhyrjen e faktorëve ndërkombëtar, qoftë edhe fal kësaj asistencës vazhdueshme ndër vite. Padyshim që unë tolerancën e shoh në të dy krahat. Minimumi që duhet të lëshoj Serbia është të kërkojë ndjesë për krimet që ka bërë në vitin 1999 në Kosovë. Ka bërë krime për një shekull, gjatë gjithë shekullit, por po flasim për krimet e vitit 1999, krimet të cilat e quajnë Kosovën në shpallën e pavarësisë së saj. Minimumi një ndjesë është e detyrueshme nga qeveria e Beogradit. Nëse nuk kërkon ndjesë, për mendimin tim, institucionet e Kosovës dhe krerët e institucionet e Kosovës duhet të qëndrojnë fort. Pse duhet të kërkojnë ndjesë? Sepse kanë shkaktuar me 10.000 të vrarë, 10.000 të përdhunuar, me gati 120.000 banesat të shkatruara, të gjitha institucionet e kulturës dhe të kultit musliman ose katolik në Kosovë i kanë rafshuar me tokën, pra kanë bërë një genocid njerëzor, kulturor dhe material. Kështu që është e detyrueshme Beogradi të kërkojë ndjesë, po pse nuk kërkon ndjesë? Edhe sot kryeministri Ana Brnabić, e pyetur nga mediat gjermane, tha se në Kosovë nuk ka ndodhur asnjëherë genocid. Ky është problemi, sepse po të pranojnë që ka patur genocid ose krime kundër njerëzimit të planifikuar në Kosovë, atëherë janë të detyruar të pranojnë pavarësinë e Kosovës kështu siç është sot, por duke respektuar të drejtat dhe liritë themelore të serbëve. Do të them vetëm një fakt. Në vitin 1999 është zbuluar një projekt i Shtabit Përgjithshëm të Ushtrisë Serbe për shpërnguljen dhe asgjësimin e shqiptarëve. Projekti është zbuluar nga Shërbimi Sekret Bullgar, ka rënë në durt e ministrës së jashtme të Bullgarisë, ajo ja ka dhënë në dorë Joshka Fisherit, ish ministri i jashtëm i Gjermanisë, dhe janë thënë këto në librat e mia, dhe për këtë shkak perëndimi është bind që në Kosovë po përgatitet një genocid dhe krime kundër njerëzimit njësoj si në Bosnë. Një projekt që nisi zbatimin, por nuk u realizua. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, ne do të rikthehemi me të tjera zhvillime dhe informacione duke mbetur në aktualitet. Universitetet në vend vijojnë të jenë në kaos të plot. Në disa fakultete bëhet mësime, në të tjera vijon bojkoti, por edhe ngujimi një pjesë të studentëve. Edhe pedagogët i kanë dalë krah tyre duke kërkuar edhe më tej ndryshimin e ligjit të arsimit të lartë. Por Ministria e Arsimit nuk ka bërë asnjë koment për situatën aktuale në shkollat e larta. Në daljen e parë publike nga dikasteri që tashmë drejton, Ministri i Arsimit Besa Shahini ka refuzuar të flasë për situatën në universitete dhe kërkesën e përsëritur nga studentë e pedagog për ndryshimin e ligjit të arsimit të lartë. Shkollat e larta janë në kaos. Në disa fakultete vijon bojkoti dhe rezistenca e studentëve. Fakulteti është gjithë e bosh, nuk ka asnjë klasë që po zhvillohet si. Në fakultetet e tjera, studentët janë rikthyer mësimit, duke marrë përsipër edhe kostot e protestës. Është tyr sezoni, do të bëhet gjatë shkurtit. Do të shtyhet edhe viti akademik me një muaj? Po. Ndërsa pedagog dhe ish drejtues të Universitetit të Tiranës shprehin për A2CNN nevojën e ndryshimit të ligjit. Ky ligj të rishikohet për atë çfarë ai ka deformuar në atë që quhet traditë e arsimit shqiptar dhe që t'i shërbej më mirë grupeve të interesit. Deri në mesditën e sejntes, Senati i Universitetit të Tiranës nuk ka arritur t'i japë zgjidhje situatës së krijuar në fakultetet e tij e as të dalë me vendime konkrete. Burime për A2CNN bën të ditur se një grup studentësh të drejtësisë kërkuan ndryrjen e rektorit Mynir Koni për rifillimin e mësimit. Mëngjesin e së premtes, rektori Koni pritet të shkojë në fakultetin e drejtësisë, i bllokuar prej javësh nga studentët e ngujuar.
Por pedagogët e Universitetit të Tiranës pritet të zhvillojnë sot një asamble me akademik nga të gjitha fakultetet e këtij universiteti. Gazetare e jonë Ornela Joti është në lidhje direkte në këto momente për të na sjellë të tjera informacione. Ornela, mirëmëngjes, mirë se vjen në këtë komunikim. Cilat janë të reja të cilat i dim rreth kësaj asambleje të mundshme që mund të zhvillohet ditën e sotme? Alba, unë jam vendosur para korpusit universitar, një mënyrë për të treguar se në Universitetin Politeknik dhe gjithë fakultetet e tij, tashmë ndryshe nga që jemi mësuar të paktën prej më shumë se një muaj, i është rikthyer jeta universitare. Në fakultetet e Universitetit Politeknik po zhvillohet normalisht mësim, por nuk ndodh kështu në Universitetin e Tiranës, të paktën në dy fakultetet e tij, në atë të drejtësisë dhe në Fakultetin Histori Filologji, vjon bojkoti dhe ngujimi i studentëve, të cilët refuzojnë të hyjnë auditore, duke këmbgulur për plotësimin e kërkesave të ende të parealizuara sipas tyre nga qeveria, por edhe ndryshimin e ligjit të arsimit të lartë. Kësaj pike të fundit janë bashkuar edhe pedagogët, të cilët në orën 10 sot kanë lajmëruar një mbledhje, asamblenë e pedagogëve të Universitetit të Tiranës. Më së shumti do të jenë pedagogë të Fakultetit Histori Filologji, të Fakultetit Shkencave të Natyrës dhe Shkencave Sociale, të cilët do të këmbgulin dhe mbase do të dalin me një platformë apo vendim përfundimtar sa i përket ligjit, ndryshimit të ligjit për arsimin e lartë. Ornela, unë të falenderoj, ne do të presim nisjen e kësaj asambleje të pedagogëve për të pasur të tjera komunikime bashkë dhe për të parë vijimsinë dhe vendimet që do të merren aty. Faleminderit që ishe me ne. Ne rikthehemi zhvillimeve të tjera duke mbetur tek politika kësaj radhe. Kritikëve lidhur me propozimin e tij për vendosjen në krye të KLSH-s të Bari Shaqirit, presidenti Meta ju përgjigj shumë shkurt, duke deklaruar se në punën e tij e udhëheqin kushtetuta dhe interesi publik. Këto deklarata Meta i bëri ndërsa mbajti homazhe para bustit të Ismail Qemalit në kuadër të 100 vjetorit të vdekjes së tij. Presidenti Ilir Meta ka mbrojtur kandidimin e Bahri Shaqirit për drejtimin e kontrollit të lartë të shtetit, ndërsa mazhoranca ka paralajmëruar rrëzimin e Shaqirit. Presidenti thotë se propozimi i tij është në respekt të kushtetutës. Kushtetuta, interesi kombëtar dhe interesi publik janë të vetmet që më udhëheqin në veprimet e mia dhe në aktet e mia. Faleminderit. I pyetur nga gazetarët për delegimin e kompetencave nga kryeministri Edi Rama tek Gent Cakaj si ministër jashtëm, presidenti edhe një herë zgjodhi të mos përfshihej në ato që e cilëson organizim të ekzekutivit. Nuk kam asnjë koment për organizimet e brendshme të qeverisë apo të pushtetit vendor. Presidenti u përgjigj gazetarëve pas vendosjes së kurorave me lule në bustin e Ismail Qemalit. Në 100 vjetorin e ndarjes së tij nga jeta, presidenti tha se është koha që të plotësohet ëndra e tij për një Shqipëri europiane. Bashkëkryetari demokrat i Komisionit për Reformën Zgjedhore, Oerd Bylykbashi, i ftuar në A2 CNN, kërkoi dhe tha se zgjedhjet e ardhshme do të përballen kryesisht me 3 probleme. Skadimi i kartave të identitetit për 1.4 milion shqiptar, lista e zgjedhësve, presioni mbi administratën publike, abuzimi me mburimet shtetërore dhe shitblerja e votës. Ai tha se pa zbatuar rekomandimet e OSBE-ODIR që adresojnë këto 5 probleme, nuk mund të ketë reformë konsensuale. Gjëja vetme e cila mund ta vrasë një reformë zgjedhore konsensuale është presioni. Kjo është përgjigja e parë që kanë demokratët për shtyrjen me 30 ditë të punës së Komisionit për Reformën Zgjedhore. Përgjigja e dytë e bashkëkryetarit demokrat Oerd Bylykbashi është për kryetarin e grupit parlamentar socialist Tauland Balla. Edhe kur e bën nga kokët e tij apo me target e Edi Ramës është më mirë të hesht. Sa herë është përfshirë zoti Balla në deklarata ka dëmtuar procesin e politik dhe atë teknik në Komisionin e Reformës. Në studion e A2 CNN, Bylykbashi renditi 5 problemet kryesore me të cilat përballen zgjedhjet e ardhshme: skadimi i kartave të identitetit për 1.4 milion shqiptar, lista zgjedhore, presionit mbi administratën publike, abuzimi me burime shtetërore dhe shitblerja e votës. Në mënyrë specifike për administratën zgjedhore është ndaluar të ndërhyet sot. Ka filluar përgatitja e Komisionit Qendror Zgjedhjeve për këtë aspekt. Kështu që me përjashtim gjërash që nuk kanë impakt thelbësor për organizimin, pra nëse ne përmirësojmë kuotën e grave, nuk do zgjidhë problemin e 1.4 milion karta identitetit, çështjen e listave zgjedhësve e tjerë. Dhe për zgjidhur këto probleme që unë kam ngritur dje, nuk ka nevojë ndryshim as kodit zgjedhor, as kodit penal, as ligjit të adresave, as ligjit civile, as ligjit karta identitetit, pra asnjë lloj ligji tjetër.
Bylukbashi komentoi në A2CNN edhe vendimin e kryeministrit Edi Rama për delegimin e kompetencave të ministrit të jashtëm tek Gent Cakaj. Sot e kemi edhe Edhe president. ministrit të jashtëm. Jo, e kemi president. Është në gjendje të caktojë kush është ministri i jashtëm. Kjo është. Republikanët tashmë kanë nisur edhe mobilizimin e strukturave të tyre duke organizuar edhe për periudhën parazgjedore, por njëkohësisht edhe për protestat në të cilat ata do të bashkohen. Do të ndjekim një përmbledhje dhe rikthehemi në studio me tjera zhvillime nga politika. Partia Republikane ka nisur mobilizimin e strukturave me qëllim mbështetjen e protestës opozitare në 16 shkurt. Krye Republikani Fatmir Mediu tha se protesta duhet të jetë mirë koordinuar, duke përfshirë edhe studentët. Duhet jetë një protestë që të kapi në mënyrë pa diskutueshme të gjitha shtretet e shoqërisë. Por duhet jetë edhe një protestë mirë e koordinuar me ata që i dhanë shpresë dhe besim shoqërisë shqiptare, studentët. Prandaj kërkoj përfaqësuesit të kryesisë Partisë Republikane, mirë të veçantë pedagogëve, studentëve, që të fillojnë dhe të kenë bashkëpunim me studentët. Sipas Mediut, largimi i qeverisë Rama është rruga që hap negociatat për në Bashkimin Evropian. Kam bindjen që do e vetmja rrugë sot për të reaguar ka shqipti pushteti. E vetmja rrugë për të hapur negociatat në Bashkimin Evropian është që të largohet një orë më parë qeverisja e Edi Ramës. Opozita e bashkuar ka vendosur nisjen e protestave nga data 4 shkurt me kërkesë krijimin e një qeverie kalimtare. Edhe këtë të premte nuk do të na mungojë një studio, një përmbledhje e dinamikave e zhvillimeve politike të javës. Do të jetë producenti ekzekutive e politikës këtu në A2CNN, Merita Haklaj, e cila do të ndajë me ne disa prej pikëvështrimeve, por edhe parashikimeve të saj. Merita, mirëmëngjes, mirë se na vjen në studio. Të premten e kaluar ishim po në këtë tryezë duke diskutuar për zhvillimet e javës kur përmendëm dekretimin e kryeministrit Rama. Gjatë javës kemi pasur shumë zhvillime. Ai jo vetëm u votua në kuvent, u betua mbi kushtetut, por edhe ja delegoi kompetencat e tij tashmë të shumë përfolurit, zëvendës ministrit të Cakaj. Ku është konkretisht problemi? Pse gjithë këto reagime, pse gjithë ky diskutim? Po sepse pati një reagim shumë të fortë lidhur me emrin e zotit Cakaj për të dekretuar si ministër i jashtëm dhe ndërkohë këmbgulja e kryeministrit për ta pasur në këtë funksion me zotin Cakaj ishte po ashtu e jashtëzakonshme. Dhe në këtë rast zoti Rama, duke shfrytzuar edhe terrenin e hapur dhe të lirshëm që i krijon mungesa një gjykate kushtetuese si kufiri ku deri palët mund të shkojnë me veprimet e tyre, bëri të mundur që zoti Rama në një farë mënyre të realizojë ato që e pa thënë në fakt që de facto zoti Cakaj do të jetë ministri i jashtëm dhe ai edhe atë visto de jure që e mori edhe nga ana e kreut të shtetit e shfrytëzoi në mënyrë simbolike dhe publike për t'ia dorëzuar zotit Cakaj. Pati reagim sepse Ministria e Jashtme është disi delikate në funksion edhe të ndarjes së pushteteve, të atij parimit kryesor të kushtetutës, të ndarjes dhe kontrollit të pushteteve në vend, dhe ndërkohë presidenti i Republikës është ai që ne e kemi theksuar her pas here që ndjek edhe politikën ndërkombëtare, udhëheq në një farë mënyrë derisa kushtetuta ja përcakton që sipas ligjit është presidenti që vendos për marrëveshje të ndërkombëtare. Dhe kemi pasur pra edhe një reagim të presidentit Meta që ndonse dukej si i thatë, në fakt ishte një reagim thelbësor, kur në fjalinë e tij të parë vërtet thoshte që nuk merrem me organizimin e brendshëm të ekzekutivit, duke perifrazuar presidentin, por zoti Meta theksonte shumë qartë që e ka shumë të qartë se kujt do t'ja delegoj negocimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Së pari ajo është një kompetencë kushtetuese e presidentit dhe me ligj presidenti mund t'ja delegoj. Kemi pasur rastin e plot fuqisë, autorizimit për plot fuqi të presidentit Meta lidhur me marrëveshjen për ndarjen e kufirit detar, një autorizim që ju dha ministrit të jashtëm një vit më përpara Ditmir Bushati dhe i dhënë me mjaft vështirësi edhe në atë kohë. Në këtë rast situata është edhe më delikate, ku kryeministri në një farë mënyre ka refuzuar të ushtrojë funksionin e ministrisë së jashtme, ai thjesht e ka marrë dhe ja ka deleguar zëvendës ministrit Cakaj për ta ndjekur gjithë këtë funksion në të gjitha kompetencat dhe funksionet e tij. Kur flasim për misionet e rëndësishme që ka Ministria për Europën dhe punët e jashtme, rikujtojmë delegacionet e vjetshme të cilat u takuan në Korçë. Ishte Shqipëria dhe Greqia dhe u duk sikur ishin në prag të finalizimit të marrëveshje. Çfarë po ndodh sepse më nuk është dëgjuar asnjë gjë rreth saj. Një marrëveshje e ngelur pezull ndër vite. Në fakt është interesante, po të krahasojmë se si ndryshojnë gjërat brenda muajsh dhe për më shumë brenda një viti. 2 takime janë zhvilluar
të forta negociatash mes dy ish ministrave të jashtëm tashmë, zotit Nikos Kocias në Greqi dhe zotit Bushati nga Shqipëria. Ishte takimi i Kretës fillimisht i dhjeshtës 2017 dhe më pas i janarit 2018 në Korçë, ku pati vërtet pritshmëri të forta. Të paktën palët kështu e përcollën që po arrihet drejt një marrëveshje historike ku do të mbyllen plagët e shkuara mes të dy vendeve, pra kapitulli i luftës, por po adresoshin edhe problematikat të aktualitetit, si çështja e emigrantëve apo jo. Pika delikate sigurisht ishte ajo e ndarjes së kufirit detar mes të dy vendeve dhe tashmë prej muajsh gjithçka është në ngërç. Sigurisht sërish mungesa e një gjykate kushtetuese në Shqipëri e ka vështirësuar këtë, pasi presidenti Meta ka bërë të qartë që do ta kishte të vështirë të jepte viston e tij për një pakt, pasi negociot marrëveshja rikthehet sek presidenti i Republikës nga ana e qeverisë për të parë nëse i janë përmbajtur pik për pik autorizimi që presidenti ka dhënë për negocimin e kësaj marrëveshje apo jo. Dhe në këto kushte zoti Meta, në mungesë të një gjykate kushtetuese, e ka lënë të kuptohet qartë që ndoshta nuk do ta jepte një autorizim të dytë final për plotësimin e kësaj marrëveshje. Ky është ngërçi i parë dhe ngërçi i dytë është që tashmë të dy kryeministrat Tsipras dhe Rama janë pa ministrat e jashtëm që negociuan këtë marrëveshje dhe kush do ta negociojë këtë marrëveshje, ata praktikisht janë të dy, edhe ministrat e jashtëm edhe kryeministra. A do të ulen ata individualisht, a do të kemi një ulje të palëve, apo do të pritet gjithsesi krijimi i gjykatës kushtetuese në Shqipëri që të paktën për 6 muaj është vështirë të ndodhë. Merita, një tjetër kapitull i rëndësishëm i cili mbetet pas zgjidhje në vend është edhe reforma zgjedhore. Pa diskutim 30 ditë të tjera tha kuvendi afat për ta shtyrë punën e komisionit. Çfarë do thotë kjo? A kemi më kohë? Në fakt e kemi theksuar që reforma zgjedhore ka shkuar shumë mirë për gjatë një viti, ka pasur takime, ka pasur konsultime, ka pasur një ekspertizë ndërkombëtare, një financim ndërkombëtar, dy bashkëkryetarët që e ndoqën këtë proces nga Partia Demokratike Orët Bylukbashi dhe nga Partia Socialiste Bled Çuçi ishin mjaft konstruktiv në atë që po krijonin, dy ekspertët e kontraktuar dhe të mirëbesuar nga të dy forcat politike, Ilir Osmani dhe Viktor Gumi, besoj kanë hartuar amendamente të mira lidhur me këtë, por palët janë në një ngërç dhe një mosbesim kaq të fortë politik ndaj njëri tjetrit. Kjo nuk është një histori unike, është një histori që zakonisht ndodh në Shqipëri dhe zakonisht ndodh 6 muajt e parë para zgjedhjeve, por Partia Demokratike ka mosbesimin e saj kryesor tek kryeministri Rama. Çfarë do lloj reforme që do të ketë zgjedhore, ndryshimet e tjera në ligje, pasi janë shumë çështje që duhet të adresohen në ligje përkatëse që korespondojnë tek çështja e zgjedhjeve. Me kryeministrin Rama në qeveri, sipas demokratëve nuk ka zgjedhje të lira dhe prandaj janë motivuar dhe një stin protestash. Po, si rezultati këtyre pagnatësive vjen dhe stina e protestave, ashtu quajtur nga opozita e bashkuar, që nis në 4 shkurt dhe në datë 16 kryeson në kryeqytet me një protestë ashtu quajtur kombëtare. A dim diçka më shumë rreth përgatitjeve? Jo, nuk ka detaje të shumta, ka takime që kur u ristrukturua kupola e Partisë Demokratike, tashmë ajo është e finalizuar dhe ka nisur veprimin e saj, kryesia, grupi parlamentar kanë zhvilluar disa mbledhje, sekretarët kanë filluar të jenë aktiv, duke nisur nga sekretari i përgjithshëm, po artikulohen pikat e para, janë edhe ata në diskutim ndërmjet vetes se cila do të ishte strategjia më e mirë për të finalizuar atë që ata e kanë shpallur si qëllim, largimin e kryeministrit Rama dhe kalimin në një qeveri tranzitore për organizimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Merita, dhe për fund, si zakonisht një parashikim nga ty për dinamikën e javës që vjen? Parlamenti do të jetë në sezon normal, do të thënë fillon puna e komisioneve parlamentare, do të ketë diskutime në ligje dhe çështje të tjera dhe ndërkohë ndjekim në vazhdimsi zhvillimet nga opozita dhe nga qeveria, por nuk ka çështje, le të themi, që vinë pezull nga kjo javë dhe pritet të zgjidhen javën tjetër. Tashmë besoj futemi në një normalitet të sesionit, nëse mund të flasim për normalitet në këtë fazë ku ndodhet politika shqiptare. Të falenderoj që ishe edhe këtë mëngjes në studio. Faleminderit.
Në mungesë të një zgjidhje për ngërçin politik, presidenti amerikan Donald Trump tashmë po përgatitet të shpallë gjendjen e emergjencës kombëtare. Kjo do t'i mundsojë atij të sigurojë paratë e nevojshme për financimin e murit me Meksikën pa mbështetjen e Senatit amerikan. Shtëpia e Bardhë po përgatit urdhrin për shpalljen e gjendjes së emergjencës kombëtare, çka do t'i jepte mundësinë Donald Trumpit të siguronte paratë për ndërtimin e murit ndarës me Meksikën pa mbështetjen e Kongresit. Sipas dokumentave të brendshme të shqyrtuara nga media prestigjioze amerikane CNN, Trump do të përdor $7 miliard fonde në rastin e një skenari të tillë. Lajmi vjen pas dështimit të dy planeve që demokratët dhe republikanët prezantuan për t'i dhënë fund mbylljes së pjesshme të qeverisë. Senati rrëzoi fillimisht planin republikan që parashikonte financimin e operacioneve qeveritare deri në shtator, së bashku me $5.7 miliard e kërkuara nga presidenti Trump për ndërtimin e një muri në kufirin me Meksikën. Nga 60 votat e nevojshme, plani republikan mori vetëm 51. Qëndrimi i demokratëve është i çuditshëm. Votuan për një mur 563 kilometra të gjatë dhe tani po mbyllim qeverinë për një mur prej 376 kilometra. E kuptojmë, ata e urrejnë Trumpin. Pak minuta më vonë, senatorët hodhën poshtë me 52 vota kundër dhe 44 pro, një alternativë të demokratëve, që kërkonte rihapjen e agjensive të mbyllura pjesërisht deri më 8 shkurt, por pa vënë në dispozicion të presidentit fondet për murin kufitar. Plani i presidentit kërkon 100% të financimeve dhe ndryshime radikale në sistemin e azilit. Ta quash këtë një kompromis është qesharake. Plani synonte t'u jepte kohë palëve të ndërmerrnin negociata për një marrëveshje. Punonjësit federal ndërkohë protestojnë për mungesën e pagës. Venezuela ka trazuar marrëdhëniet ndërkombëtare. Rusia, Kina dhe Turqia dënuan ndërhyrjen e Washingtonit në shtetin amerikano-latin, duke i dalë në krah presidentit Maduro. Lideri i opozitës krijoi një qeveri paralele. Bloku i disa shteteve që akuzohen për sundim autokratik mbështesin Nicolas Maduro në krye të Venezuelës. Rusia, Kina, Turqia dhe Irani dalin kundër Shteteve të Bashkuara, duke thënë se përpjekjet e jashtme për të uzurpuar pushtetin në Venezuelë janë shkelje të drejtës ndërkombëtare. Rusia paralajmëroi Washingtonin që të mos ndërhyjë ushtarakisht në shtetin amerikano-latin, duke pretenduar se një veprim i tillë do të kishte pasoja katastrofike. Kjo është një tjetër ndërhyrje flagrante në punët e brendshme të një shteti sovran. Siç e dini, ka patur disa përpjekje për të rrëzuar Maduron nga pushteti, përfshirë përpjekjen për eliminimin fizik të tij. Tensioni në Venezuelë erdhi pasi lideri i opozitës u vetshpall presidenti i përkohshëm i vendit gjatë një proteste në Caracas. Juan Guaido menjëherë mori mbështetje nga Shtetet e Bashkuara, duke formuar edhe një ekzekutiv paralel. I zemëruar me këtë veprim të Washingtonit, Maduro ndërpreu marrëdhëniet politike dhe diplomatike me Shtetet e Bashkuara. Lideri opozitar Guaido, i cili drejton parlamentin, thot se fitoria e Maduros dhe presidenca e tij është e paligjshme për shkak të parregullsive dhe mos pjesëmarrjes së opozitës në zgjedhje. Chelsea fitoi me penalti përballë Tottenham dhe kualifikohet tashmë në finalen e Kupës së Ligës, aty ku do të sfidojë Manchester City në Wembley. Pas humbjes 1-0 në ndeshjen e parë, blut fituan 2-1 në sfidën e kthimit të derbit të Londrës me golat e Kante dhe Eden Hazard. Për të përcaktuar fituesin ishin të nevojshëm ekzekutimet e 11 metrëshave, ku lojtarët e Chelsea ishin perfekt dhe siguruan vendin në aktin final të trofeut. Në një tjetër kup, këtë herë në Spanjë, Real Madridit fitoi 4-2 në sfidën e parë finale përballë Gironës. Rezultati mund të krijojë edhe idenë e një ndeshje pa histori, por në fakt, gjigantët spanjoll vuajtën dhe evituan përfshirjen në një tjetër krizë rezultatesh. Për të larguar frikën, mendoi kapiteni Ramos me 2 gole të realizuar, njëri prej të cilëve me penalti. Reali vjen surim pozitive dhe tashmë kualifikimi në gjysmëfinale të Kupës së Mbretit duket vetëm një formalitet. Të nderuar shikues, në këto minuta të ditarit ju ndoqët.
Operacioni Forca e Ligjit godet në Lezhë sekuestrohen 5.2 milion euro llogari bankare si dhe pasuri të paluajtshme. Generali i NATO-s Todd Walters e prezentoi personalisht investimin prej 51 milion eurosh që Aleanca Ushtarake më e madhe në botë po realizon në bazën e Kuçovës. Në prani të ministrës Gjaçka tha se kjo bazë ofron mundësi për ngritjen e avionëve luftarak. Në Spanjë, misioni klandestine i dedikon Shqipërisë një dokumentar me titullin Hambari i Europës, në të pasqyrohet rruga që një grup kriminal ndjek për transportin e drogës nga Shqipëria drejt Italisë. Federata Botërore e Peshëngritjes përjashton për 8 vite Romela Begaj nga të gjitha kompeticionet duke i dhënë praktikisht fund karrierës së saj. Vendimi vjen pas rezultateve pozitive të testit antidoping në botërorin e vitit të kaluar. Venezuela trazon marrëdhëniet ndërkombëtare, Rusia, Kina e Turqia dënuan ndërhyrjen e Washingtonit në shtetin amerikano-latin duke i dalë në krah presidentit Maduro. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për Ditarin e orës 9 nga redaksia A2CNN. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të na vizitoni edhe në faqen tonë në internet a2news.com. Bashkë ndajmë këtu.